dhe mirë se vini në programin e zërit Amerikës Ditari. Jam Rodina Dervishi. Para pak momentesh, kandidati demokrat Joe Biden shpallet fitues i zgjedhjeve presidenciale. Presidenti i zgjedhur arriti të fitoj pas marrjes Pennsylvanis me 20 vota elektorale, duke vënë atë në rrugë të sigurt mbi pragun e 270 votave të nevojshme për të fituar zgjedhjet, pra me 273 vota. Ne po lidhemi tani me kolegen e Zërit Amerikës, Ardita Dunellari, për të mësuar të rejat e fundit. Ardita, një ditë e ngarkuar kjo, po të paktën që po na jep një farë qartësie në këtë luftë ashpër zgjedhore. Po, është vërtet dhe pritej. Prej kohësh, disa grupe mediatike kishin thënë që presidenti Biden pritej të shpallej president i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara. Shifrat ishin në avantazh të tij, ai kishte deri vonë 253 vota elektorale krahasuar me 216 nga presidenti Trump, por ishte Pennsylvania ajo që i dha 20 vota shtesë elektorale, duke e bërë të kapërcej pragun prej 270 votash minimale që nevojiten për të shpallur atë president i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara. Pennsylvania ishte bërë epiqendra e mendjes në këto ditë të fundit për faktin që është shteti më i madh në shtetet ende të padeklaruara, dhe që tashmë u deklarua me duke ia kaluar fitoren zotit Biden, por edhe për faktin sepse ka anuar demokrate në të kaluarën, por në zgjedhjet e kaluara e fitoi presidenti Trump, për faktin që ishin ngritur shumë akuza që mund kishte manipulime, paqartësi sepse pati një numër të madh votash që u dërguan me postë. Por më së fundi, para pak minutash, grupet mediatike dhe u deklarua që zoti Biden është presidenti i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara. Edhe nëse presidenti Trump do i merrte këto shtete që ende mesen të pa deklaruara, për shembull Georgia, Arizona, Nevada, Karolina e Veriut dhe Alaska, ato nuk arrin ta kalojnë tek pragu i 270 votave elektorale. Pra në këtë moment thuhet që zoti Biden, Joe Biden, kandidati demokrat në zgjedhjet presidenciale, është tashmë presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po, dhe neve sapo e shpallëm këtë fitues bazuar në agjensinë Associated Press dhe Reutersin. Ardita, çfarë vjen pas këtij njoftimi, pas kësaj 273 vota, çdo të thotë kjo? A do të pranoj humbjen presidenti Trump? Duhet të themi që duke qenë se Shtetet e Bashkuara kanë një proces elektoral unik, nuk e kanë bazuar në votën popullore ku thjesht numërohet numri i votave dhe shpallet fituesi, por e kanë të ndarë në shtete individuale ku secili shtet administron votën edhe deklaron fitoren. Këto rezultate ende nuk janë certifikuar, nuk janë shpallur në total, pra ajo që shohim deri tani janë grupet mediatike duke ndjekur rezultatet e çdo komune, në këtë rast në Pennsylvani, ku është mbledh një total i votave që janë konfirmuar që i kanë kaluar zotit Biden, krahasuar me vota totale të hedhura, dhe aty bëhet një llogaritje që Pennsylvanin e ka marrë zoti Biden. Pra, me vota popullore, Ardita, zoti Biden ishte goxha përpara, apo jo, presidenti Trump, i ndan gati 4 milion vota popullore. Po, pa tjetër, por kjo nuk do thotë që me do e mosta e kishtet garantuar, sepse kjo ndolli edhe me zonjen Clinton, ndolli edhe me zotin Gore, kur konkuruan, vota populore nuk është ajo që e vendos fituesin, por tashi kemi votat elektorale, pra 273 vota elektorale. Çfarë do thotë kjo në përgjigje të pyetjes suaj? Nuk do thotë me do e mos që ka mbaruar beteja, sepse kampi presidentit Trump ka thënë që nuk do e ndali betejen, nuk kemi marrë ende reagimet e tyre tashi në këtë moment të fundit, kur ata kishin një konferencë për shtyp para pak çastes, si duket ky njoftimi për fitore në Pennsylvania i tërhoqi nga kjo konferenca për shtyp për çështje ligjore, apo do ta vazhdojnë republikanët sfidën ligjore për numërimin e votave? Si mendon?
Mendoj që do vazhdoj, sepse ka ndërhyrë edhe gjykata e lartë, duke thënë që ka vend për të rishikuar, për të parë nëse vërtet këto shqetësime që janë ngritur nga administrata Trump janë me vend. Nuk është thjesht fakti nëse do shpallet apo jo fitues presidenti Trump dhe do përmbyset ky rezultat që u tha që i kaloi zotit Biden. Fakti, ajo shqetësimi kryesor është a ka integritet procesi zgjedhor, dhe nëse janë ngritur pyetje që votat me postë mund manipulohen, që ndoshta nuk raportohen siç duhet me votuesit e regjistruar, që ndoshta janë dërguar me vonesë për te afatit që lejon ligji, të gjitha këto duhen rishikuar. Edhe kohët e fundit në fakt një antar i gjykatës lart, Samuel Alito mbrëm, dha gjykimin e tij duke ndërhyrë duke thënë që kërkoi që zyrtarët që menaxhojnë zgjedhjet në Pennsylvani t'i ndajnë veçmas votat që u dërguan me post pas datës së zgjedhjeve, pra nga data 3 deri të premten, në mënyrë që të rishikohen më vonë nëse është e nevojshme. Dhe ai ja ka kaluar këtë çështje për rishikim gjykatës së lartë në mënyrë që trupi gjykues i tërë ta marrë në shqyrtim nëse është e domosdoshme. Kampi i presidentit Trump, kampi zgjedhor, pa thënë që do ngrej pretendime ligjore edhe në Wisconsin, edhe në Michigan. Këto janë shtete që janë deklaruar për zotin Biden. Nëse do futeshin në ton loj, mund përmbysej rezultati, por të mos harrojmë që ka thirrje jo vetëm nga aktivist për integritetin e votës, demokrat, por edhe republikan, që të mos cënohet besimi i publikut tek vota, edhe një moment caktuar të merret mirëqenia e vendit. Pra të shohim se si do reagoj presidenti, siç e the për momentin, ata janë tërhequr nga konferenca për shtyp që do jepnin para gjysmëore, si duket po reagojnë ndaj lajmit të fundit që shpallur. Ishin menjëherë njëri pas tjetrit, kështu që duket se kjo ka ndikuar. Megjithatë, Ardita, në përgjithësi këto zgjedhje u fol shumë për valën blu të demokratëve. Demokratët priteshin të fitonin shumë të tepër vënde në dhomën e përfaqësuesve dhe në Senat. Me këto rezultate të pjeshme që kemi deri tani, çdo të thot për një administrat të ardhshme Biden-Harris në këtë Senat të ndarë deri tashti, 48 me 48, me dy vende që do të kalojnë në balotazh në janar në Georgia, edhe me dhomën e përfaqësuesve që ka një shumicë të vogël. Ç'a do të thotë kjo për një administratë ardhshme demokrate? Mbi gjitha do të thotë që ato parashikime për një dallë të madhe blu nuk u materializuan. Vërtet që demokratët po mbajnë kontrollin në dhomën e përfaqësuesve, por ashtu siç the pati një ngushtim, edhe Senati që pritej që do kalonte tek demokratët ende nuk është e konfirmuar, edhe mbi të gjitha u mendua që do ishte një vot për t'i thënë jo një ideologjie ose qeverisje që solli presidenti Trump, edhe kjo nuk u vërejt në atë mas që u parashikua. Për zotin Biden që ka premtuar nisma të gjëra legjislative, reforma, do jetë e vështirë, sepse do ketë një qeverisje të ndarë në qovë se demokratët nuk e marrin senatin, do ketë rezistencë të fort, edhe këtë e kemi vërejt edhe gjatë kohës së presidentit Obama me nismat e tij, u vërejt edhe me presidentin Trump disa herë çoj nisma legjislative që nuk arriti t'i kalonte në Kongres, sepse demokratët në dhomën e përfaqësuesve e pengonin, edhe duke qenë se klima është shumë e acaruar politikisht, sa i prirur do jetë Kongresi për të ndihmuar një president demokrat nëse Senati është në duart e republikanëve. Zoti Biden ka premtuar që synimi i tij është të shëroj vendin, të kapërcej këto ndasi partiake. Kjo zakonisht është një temë e vazhdueshme në Washington, sa herë bëhen zgjedhjet e reja, por nuk është aq e lehtë saç mendohet edhe dëmohet. Edhe një nga çështjet kryesore të këtyre zgjedhjeve ishte padyshim pandemia, e cila ndikoi patjetër tek amerikanët dhe në këto rezultate. Një pikë nisje ndoshta për bashkëpunimin mes palëve do të jetë paketa financiare që u diskutua kaq shumë përpara zgjedhjeve. Ndoshta kjo do jetë një pikë bashkimi e para në administratën e re. Po, sepse
ka shumë biznese që presin këtë paket ndihmash, që janë në gramat e fundit edhe që të mbijetojnë, ju duhet kjo mbështetje nga qeveria. Edhe Nancy Pelosi pat akuzuar republikanët që sa herë sillnin një propozim ndryshonin fjalë prapa, pra ajo bllokoi. Duke pas një president demokrat në shpinë e bardhë, duhet të jetë më e prirur kryetaria e dhomës përfaqësuesve. Fati i saj në fakt në dhomën e përfaqësuesve mund të jetë pak në dyshim, duke qenë se ajo nuk arriti të përmbush premtimet, të siguroj një rritje të numrit të antarve në dhomën e përfaqësuesve përkundrazi. Pra, zonja Pelosi pritet të jetë në nësun brenda partisë së saj, megjithatë prirja e përgjithshme do jetë për të miratuar paketën. Ajo që ngrejnë shumë ekspertë është se sa do jetë në gjendje zoti Biden, që e ka akuzuar presidentin e atakuar lidhur me ekonominë, sa do jetë ai në gjendje ta rigjeneroj ekonominë nëse synimi i tij është të vazhdoj masat e izolimit që në fakt e dëmtojnë ekonominë. Pra, do jetë një periudhë e vështirë sepse ai vërtet merr presidencën, po merr edhe sfidat që lap. Po, duket se na është ndërprer linja me Skype me kolegen Ardita Dunellari. Ishte Ardita Dunellari me të rejat e fundit mbi këtë njoftim për shpalljen fitues të kandidatit demokrat Joe Biden si president i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara. Do të kalojmë tani në disa njoftime nga rajoni Kosova. Gjatë kësaj jave u përball me arrestimin e disa prej udhëheqësve kryesor të luftës dhe politikës përgjatë 20 viteve të fundit nën akuzat për krime lufte. Kjo ngjalli reagimet shumë të përfshirë dhe kërkesat për pezullimin e bisedimeve me Serbinë të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, por edhe më dyshje për tejkalimin e situatës së re politike pas dorëheqjes ish-presidentit Hashim Thaçi. Analistët thonë se Kosova nuk duhet të bëjë politikën e saj në interes të individëve, por të respektojë ligjet dhe kushtetutën e vendit dhe të zgjedhë një president të ri konsensual. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Sheu. Disa prej drejtuesve më të lartë të ish ushtrisë lirimtare të Kosovës, por edhe të politikës së saj të pas luftës, përfunduan këtë javë në Hagë për të përballur me akuzat e prokurorisë së posaçme për krime lufte. Të njëjtën, presidenti Hashim Thaçi dha dorëheqje nga posti i tij dhe së bashku me kryetarin e Partisë Demokratike Kadri Veseli dhe shefin e grupit parlamentar të lëvizjes vendosje Recep Selimi u dërguan në Hagë, ku një ditë më herët ishin dërguar edhe Jakup Krasniqi nga Nisma Socialdemokrate. Të gjithë akuzohen për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Drejtori ekzekutiv i Institutit të Kosovës për drejtësi Ehad Miftaraj thotë se procesi ndaj të akuzuarve pritet të zgjasë për një periudhë të gjatë. Në këtë drejtim po flasim gjithmonë nëse kemi të bëjmë një akt akuzë konfirmuar në tërsi, sipas asaj që ka dërguar prokurori i zyrës së prokurorit të specializuar, flitet për afërsisht 100 viktima në këtë akt akuzë, që nuk kupton se do të jetë një proces gjyqësor jashtëzakonisht i gjatë, i mundimshëm pa dyshim, i cili mund të merë vite e vite të tëra për të finalizuar vetëm në shkallë të parë. Tashmë vendi ka mbetur me ushtrues detyre të presidenti Kosovës, post ky që do të ushtruat nga kryetarja parlamentit Vjosa Osmani jo më shumë se 6 muaj. Drejtoresha e grupit për studimi juridike dhe politike, Arbërisha Logja, tha për Zërin Amerikës se tashmë vendi është në një situatë re kur nevojitet zgjedhja presidentit të ri. Natyrisht, gjithë kjo varet nga elita politike në Kosovë, pra sa do të ri që të bashkërendohen dhe të vinë deri te një emër konsensual, ne ripërsërisim që presidenti i Republikës Kosovës duhet të jetë një figurë unifikuese sipas përcaktimeve të kushtetutës së Republikës Kosovës dhe të përfaqësoj unitetin e brendshëm pra qytetarët e Republikës së Kosovës. Zonja Logja thot se dorëheqja e ish-presidentit Thaçi ishte një hap i durr dhe një akt i përgjithshëm edhe përballë faktorit ndërkombëtar. Ajo thot se këto zhvillime nuk duhet të ndikojnë në raportet ndërmjet Kosovës dhe aleatëve të saj. Në kuptimin politik, ne konsiderojmë që pasojat e hetimeve dhe proceseve gjyqësore të dhomave të specializuara nuk do duhet kishin efekt ose të ndikonin në qëndrimet e Kosovës ose elitës politike në Kosovë, qarshi aleatëve tonë, Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kosova duhet të dëshmojë që është një shtet i pjekur,
politikisht dhe politikën e saj të jashtme e ndërton mbi baza të mirëfillta të interesit të saj strategjik dhe në bashkërendim me aleatët tonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Një pjesë e koalicionit qeverisës ka kërkuar që procesi bisedimeve Kosovë-Serbi të pezullohet pas zhvillimeve të fundit, por një gjë e tillë kundërshtua nga kryeministri Abdullah Hoti. Zonja Loxha thotë se Kosova nuk duhet të bëjë politikën e saj në interesat të individëve, por të respektojë ligjet dhe kushtetutën e saj. Ne konsiderojmë që Kosova nuk guxon të bëjë gabime të tilla, dhe të lë përshtypjen e shteteve autokratike, cilat ngatërrojnë interesat e individëve ose interesat private të liderëve të saj me politika shtetërore. Ti themi SBA-ve dhe Bashkimit Evropian që ne nuk duam të vazhdojmë dialogun. Është njësoj si kur ti themi që Kosova është shtet i liderëve të saj dhe jo shtet i interesave kushtetuese dhe shtet i cili përfaqëson interesat e popullit saj. Prandaj Kosova duhet të vazhdojë qenien e saj në politikën e jashtme, biletash edhe me argumentin që klasa jonë politike është mjaftueshëm e pjekur që të mos bëj politikë për interesa individuale ose private, por për interesa madhore të shtetit. Vëzhguesit thonë se ngritja e këtë akuzave ndaj ishullhecve politik të Kosovës megjithatë do të ndikojë në rrafshin e brendshëm dhe atë të jashtëm për shkak të pozitave dhe fuqisë së tyre politike që nga përfundimi i luftës së vitit 1999. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Po në Kosovë, pronarë të bareve dhe restoranteve protestuan sot në Prishtinë para lokaleve të tyre në shenjë paknajësie ndaj vendimit të djeshëm të qeverisë që nga ora 20 e mbrëmjes deri të hënën orën 5 të ndalohen veprimtaritë të gjitha subjekteve afarisë atje. Ata kërkojnë nga shteti që nëse u ndalon veprimtarinë, të mbështesë me ndihma financiare. Mbyllja e tyre është pjesë e shtrëngimit të masave që qeveria vendosi për fundjavë pas rekordit të rritë të prekurve me COVID-19 gjatë së premtes. Nga Prishtina njofton korespondentja jone Dira Blaca. Në Kosovë, pronarë të bareve e restoranteve u hodhën të shtunën në protest për të kundërshtuar masat shtrënguese të qeverisë të cilat përfshin edhe mbylljen e lokaleve të tyre për gjatë fundjavës. Këto masa, bashkë me karantinimin e disa komunave me numrin më të lartë të prekurve, janë pjesë e përpjekjeve të qeverisë për të frenuar valën e re të infektimeve me COVID-19 në vend. Kosova për 2 ditë regjistroi 1219 persona të prekur nga COVID-19. Sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, të shtunën u regjistruan 491 raste të reja, duke e quar në 23425 numrin e përgjithshëm të infektuarve. Thirrjet tona të vazhdueshme kanë qenë me kërku subvencionim për paga, mbulim të shirove, shtyrje të deklarimeve, shtyrje të kredive. Përfaqësues të shoqatës së gastronomëve të Kosovës thanë se protesta e sotme është vetëm paralajmërimi një proteste të madhe në të cilën do të përfshihen të hënën për të kundërshtuar masat e reja kufizuese. Për shtetit, nëse sot dush që kena pagu të i sot të atim, që ata atim letë në këthe mbrapa, kur s'po lypëm nëse ka dikush s'ka pagu për punëtor jo formal. Për punëtor formal që kam pagu, mi u këthim mbrapa. Shka presëm një pakot veçantë për sektorin e gastronomisë. Ai 60 milionë që ndoni nuk është shumë fair, pa marrë parasysh, nështë ta diku shka dhe banatore, për në këtë rast kam përfitu dhe banatore edhe gastronomët nuk është fair, se na kemi qenë byllur. Bera Trukiqi nga Oda Ekonomike e Kosovës tha se qeveria edhe këtë herë ka marrë vendime pa u konsultuar me përfaqësues të bizneseve. Kjo është nga fillimi i pandemisë, domethënë, po kemi ne çësje të pakoordinume. Ne e kuptojmë nevojën e ndërmarrjes së masave dhe normalisht e përkrahim çdo mas që ndihmon në menaxhimin e pandemisë. Domethënë para së gjithash është shëndeti, po megjithatë ka mënyra tjera edhe ka masa të cilat realisht mund të ndërmeren, po të njëjtën kohë edhe të ruhet sado pak pjesa e ekonomisë. Bizneset janë ato që përpagujnë faturën sociale të pandemisë. Zoti Rukiqi thotë se një vendim i tillë shkon vetëm në favor të vendeve të rajonit që nuk kanë në fuqi masa të njëjta kufizuese. Është jashtëzakonisht absurde, më me thonë. Kufit janë të hapën dhe dje një pjesë e madhe e njerëzve dhe sot, si të mbas nga zona të cilat nuk janë zona të karantinume, kanë bërë dyndje
drejt veneve të rajonit, për shkak se sigurisht kanë nevojë edhe të kalojnë vikendin si duhet. Një pare që është shumë e nevojshme në ekonominë tonë, edhe çdo vikend, edhe çdo ditë llogaritet, për shkak se kompanit kanë mi pagu obligimet e veta, ajo pare në mas të madhe këto dy ditë do të përfundoj në vendet e rajonit. Si pas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 12 vdekje nga pasojat e kësaj sëmundjeje, derisa numri i përgjithshëm i vdekjeve ka arritur në 724. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Autoritetet bulgare kanë bllokuar hapjen e bisedimeve të Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian për shkak të mosmarrëveshjeve historike mes dy vendeve. Sofia kërkon mes të tjerash që Shkupi të pranojë që maqedonishtja buron nga gjua bullgare, një kusht ky i papranueshëm për Shkupin. Vira të autoritetet qeveritare maqedonase shpresojnë se kjo nuk është veto bullgare që do ta pengonte vendin e tyre drejt integrimit në BE, ndërsa Brukseli duke se dëshiron që ky dy vendet fqinje veti zgjidhin çështjet mes tyre. Nga Shkupi njofton korrespondenti i Zërit Amerikës Isak Ramadani. Me përparimin e Maqedonisë së Veriut në procesin e integrimit drejt Bashkimit Evropian, duket se një bllokadë e re po i paraqitet asaj nga vendi fqinj Bullgaria për shkak të mosmarrëveshjeve lidhur me çështje të historisë. Bullgaria ka arritur që të mos lejojë miratimin në Bruksel të kornizës negociuese me Shkupin dhe kjo e zvarrit mbajtjen e konferencës ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, ku autoritetet maqedonase shpresonin se do të marrin një datë përfundimtare për hapjen e bisedimeve. Sofia tash ka paraqitur kushtet të tjera veç atyre që janë pjesë e marrëveshjes për fqinjësi të mirë me fqinjin e saj perëndimor e që kanë të bëjnë me figura historike mbi përkatësinë etnike të të cilave po kërkohen zgjidhje në Shkup dhe Sofje. Një ndër këto figura është Goce Delchev, një revolucionar i fillim shekullit të 20. Tash Bullgaria ngul këmp që gjuha maqedonase të identifikohet si gjuhë që ka rënë tek bullgarishtja apo një dialekt i saj i kodifikuar nga zyrtarët komunistë jugoslavë dhe maqedonas pas luftës së dytë botërore sipas palës bullgare, një kusht ky i papranueshëm për Shkupin. Bëhet e ditur se Brukseli do të presë arritjen e një përparimi midis Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut mbi këto mosmarrëveshje për të vazhduar me konferencën ndërqeveritare. Shkupi pret ndihmë nga kancelaria gjermane Merkel dhe angazhimin e komisionerit për zgjerim Oliver Varhej për arritjen e një kompromisi. Qëndrimi i bullgar në Shkup vlerësohet si shkelje marrëveshjes për fqinjësi të mirë midis dy vendeve të arritur para 3 vjetësh. Se kërkon to azamene ne znaçi. Kryeministri Zoran Zaev e quajti një sinjal jo miqësor qëndrimin e ri bullgar, teksa u shpreh se pala maqedonase nuk e ka shkelur në asnjë mënyrë marrëveshjen me Bullgarinë dhe se akti i fundit i Sofjes ka krijuar një ndjenjë të papëlqyeshme, por se beson nga ana tjetër që është një mesazh për përshpejtimin e zgjidhjeve të mosmarrëveshjeve mbi të cilat po diskutohet midis grupeve të punës së dy shteteve të udhëhequra nga ministritë e jashtme. Analisti Xhelal Neziri thotë se bllokada bullgare nuk pritej, ndërsa shton se vetoja eventuale ndaj integrimit të Maqedonisë së Veriut në BE do të mund të shkaktonte për rrjedhoi hapësira sidomos për ndikimin rus. Ky proces i negocimit mund të zgjas 5 deri 10 vite, mirëpo ajo që tani e demotivon vendin, qeverin, skenën politike, faktor të ndryshëm shoqëror në vend është se sërish ballafaqohen me një bllokadë tjetër e cila mund të stërzgjasë njësoj si në rastin e integrimit NATO antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Pra është një lajm i cili demotivon opinionin publik, lajm i cili mund të ndikojë edhe në humbjen ose rënjen e besimit në Bashkimin Evropian si një sistem vlerash dhe si një union ku solidariteti midis shteteve dhe respekti i drejtave individuale dhe kolektive është në rend të parë. Pra një ambient i këtill, pra një disponim i këtill në opinionin publik gjithsesi se do të shfrytëzohet nga faktorë të jashtëm, malinj, që të ushtrojnë ndikimin e tyre me qëllim që të zbrapset vendi nga integrimet evropiane, që të demotivohet opinioni publik, që të mos përkra këto procese dhe kështu të mbahet Maqedonia e Veriut më afër zonës së ndikimit të tyre.
Autoritetet në Shkup megjithatë shpresojnë se kjo nuk është një veto bullgare në Bashkimin Evropian për përparimin e Maqedonisë së Veriut dhe se do të gjendet një zgjidhje për mosmarrveshjet. Komentatorët politik në Shkup vlerësojnë se Sofia i ka ngritur këto çështje për qëllime të brendshme politike përkatësisht para zgjedhjeve të atjeshme. Takimi i radhës në nivel ministrash të BE-s do të mbahet më 17 nëntor, por problemi i vjetër bullgaro-maqedonas vështirëse mund të zgjidhet brenda një jave. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani. Në Malsinë e Madhe u ndërua sot poeti, kritiku dhe studiuesi shqiptar-amerikan Jack Marinaj në 30 vjetorin e votimit të një poezie të tij që pati jon të gjerë për shkak të kritikës së fortë ndaj regjimit komunist të kohës, Pullum Sulo ka përgatitur kronikën. Presim për ta qaste. Është kronika e korespondentit tonë në Shkodër, Pullum Sulo, në këto minutat fundit të këtij ditari. Atëherë i themi edhe një herë lajmit kryesor të ditës që e filluam këtë ditar me lajmin e ri se presidenti demokrat Joe Biden fitoi zgjedhjet presidenciale sipas parashikimeve që ka bërë Zëri i Amerikës bazuar në shpalljen e rezultateve nga agjencia Associated Press dhe Reuters. Kandidati demokrat ka fituar 20 votat elektorale të shtetit Pensilvanisë, duke siguruar kështu 273 vota elektorale nga 270 që kërkon pragu elektoral i kolegjit zgjedhor. Presidenti zgjedhur kryeson me mbi 4 milion vota popullore. Ai po ashtu kryeson edhe në disa shtete të tjera ku ende nuk është shpallur fitues si Georgia që ka 16 vota elektorale, Nevada me 6 vota elektorale, Arizona me 11 vota elektorale. Ekipi elektoral i presidentit Trump është duke vënë në pikpyetje ndërkohë rezultatet, duke u shprehur nëpërmjet një deklarate të premten se zgjedhjet nuk kanë mbaruar ende. Ata thanë se presidenti përfundimisht do të fitojë si rezultati rinumërimit të pritshëm në shtete ku gara është e ngushtë, si dhe prej sfidave ligjore të bazuara në akuzat paprovuara për vjedhje votash dhe për parregullsi. Në sistemin amerikan të demokracisë indirekte, fituesi i votës popullore në secilin shtet me përjashtim të shteteve Maine dhe Nebraska merr të gjitha votat elektorale të shtetit në fjalë, të cilat përcaktohen në bazë të nivelit të popullsisë. Është ky një lajm në zhvillim dhe neve do të vazhdojmë të sjellim të rejat më të fundit në lidhje me këtë zhvillim. Nuk është e qartë ndërkohë nëse presidenti Trump do të pranoj humbjen dhe do të lejoj ecurinë e këtij procesi elektoral që ka qenë mjaft i zjartë. Mbetet për të parë se si do vazhdojnë këto sfidat ligjore që pretendon kampi republikan. Këtu na duhet të mbyllim këtë emision për sonte. Unë jam Rudina Dervishi për të rejat më të fundit. Ju lutemi të na vizitoni në faqen tonë të internetit të zëriamerikës.com, në Facebook dhe në YouTube. Këtu ndajemi së bashku, natën e mirë dhe miropafshim.